fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me për kugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Goditja dyfishuese e zjarrit. Me sa duket, vetëm ky Bakugan ka për t'i marrur që të gjitha sulmet kreti vetëm. Ej, kohi, seriozisht e kishe me atë lëvizje ti more? Teknikat Bakugan, guri trashëgimtar. I rezistoj që të dy e ata. Aq mund të ofroj veçuajturi lideri i betejës në këtë dojo, shumë shgënjyese. Ta të dy janë nga grupi financës Grif, Shoja Grifi dhe Ko Grifi. Si supozoj që një tim poshtim këta tipat? E mi me shkaru bardo i nobe. Dhe jam më i mirë në sportin luftarak teknikat Bakugan. Mos the gjë më i mirë në sportin luftarak? Ha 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 ha! Mi stresa si puna jote nuk e kanë parende shi në vëlezërve Grifi. Si me ndoni për një sfit të vërtet? Mos e kip qarjen për betejan Bakugan. Në regut, dy për i nesh kam për të luftuar. Ha? Dhe supozojm të të ndimoj unë tani? Ju do të provoni fuqin më të pabesueshme të luanit kila dhe të fajkojit van. Apeni sët mirë të kata. Dhe, kështu ndodhi kjo betejë Bakugani? Ha? Si është puna? Je i tmerruar nga fuqit tona mbreslënse. Qfar do të bësh tani? Ha? Këta tipa sava e s'dojnë e luajnë blokfin, apo jo? Unë nuk mbrojmë nga palatës i ju! Ha? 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 Kështu që do t'a tregojmë se kush është më i miri këtu? Ha? Ha? Dhe kështu, më zhua Saru Baro e fudi vetër e delashe, për si të të t'ja limbajnë? Shporin du t'ja ta! Shko, trakua! Kjo është e pa mundur! Êshtë të glika i të erën e së nëse, të glika Bakugan, goditja zigzag e flas! Në qëfar të lashe shje, të zbulosh fuqin tënde të re teknike vetëm në një sulm si ky, me gjitha të! Madja, s'kjo nuk ishte mjaftueshme e fuqishme të lëviz luanin tim! Ene... Nuk ka mundësi! Dragoj im! Harubaru! Gishti tregoj si besuas Harubaru dësht! Nga efekti për durimit të shumë t'i teknikave Bakugan! Gjuaj tani! Qëfar mi ndodhi fajkojit tim? More vlaj madhë. Për para, luan! Wow! A i sulmim në fush ishte i të mërshëm! Teknikat Bakugan, luan i gurit e fort! E ta mendoj që ka zërë mos të shumë t'i vend në hapsirën e letrës, qëfar mbrojtje jash zakonshme që ishte? Tani! Le të shojmë se sa do të përpiqesh kur të godasësh Bakuganin tim. Mund të vazhdosh të gjuash me ato gisht. Unë kam shumë besim tek partneri im. Prandaj kimi ari të këtu ku jemi. Kur ti pa ndalë që? A i të përpiqet me atë goditje. Të gjithë e dim që ajo goditje është e padubishme në teknikat Bakugan. Ajo goditje tek luanin do tjetë vetëm një. Dragoj Harubaru nuk u transformua ende. Wow! Dhe për të mbrojtje ti të rrgua! Transformaj atë, luan! Ha? Qfar dreqin? Dragoj qëndron, do diti e plot! Me adonën bërë, të berje! Por ato herë, si ndodhi e gjitha kjo? Ajo goditi ishte e zakonshme. Si supozot i përgjigjeni një fuqie shkatëruese, pra më edhi një shpjegim. Po ju a shpjegoj unë që në atë goditje fuqia u rikthye. Po, pikërisht. Besimi ti tek Dragoj e lejon atë të performoj bukur ku madje të bëj mrekulli për të fituar. Hej. Hola.
Kërkoj ndjes që u solla në një mënyrë shumë të vrasht. Ti e shenja e vërtetë e betesë të teknikave Bakugan. Ha? Në regu! Sa më vërën! Po! O mos, kërkoj ndjes!